çështja e votës së emigrantëve ose shqiptarëve që është jashtë, përveç se kemi zotin Cyril Bashi aty, nuk është çështje juridike. Madje mendoj që mbi gjitha është çështje politike. Pra, në të gjitha vendet ku aplikohet vota e diasporës ose vota që kanë që emigrojnë jashtë, ka kuota të cilat vendosen në proporcion me popullsinë, për përfaqësinë në parlament, por ka edhe kuota sipas subjekteve politike të cilat kanë vullnetin për të përfshirë këta shqiptarë që jetojnë jashtë në listat e tyre. Ne në Shqipëri s'kemi asnjë as tjetër, pa edhe në këto momente që po na kërkohet të bëhet një gjë që është drejt kushtetuese, na kërkojnë që ne thjesht të votojmë. Ndërsa vetë kushtetuta thotë që ne kemi drejt votojmë, edhe të votohemi. Tani në këtë situatë që politika shqiptare. Po pra edhe ditën që ka 18 vjeç. Tani nëse në Itali kemi rreth 600.000 shqiptarë. Si mund ta përcaktojmë politika shqiptare? Sa deputet duhet dalin nga Italia? Ose nëse ne kemi në Greqi 800.000 shqiptarë. Jo, kanë rëndësi për kuptuar dhe për masat e gjës që duhet bërë, se po flasim për 2025, po flasim për një vit. Pra dhe teknikalitetet kanë rëndësi në vetë, sepse dalim të ajo sa fizibël është, sa praktike është për të bërë brenda një viti apo jo. Po flasim edhe për një vit. Që të ngrejmë alarmin e dur, po themi. Po flasim edhe për një vit që ka kaluar pa u bë dhe është vërtet problem edhe juridik, sepse këtu thot vendim gjykatës kushtetuese. Dhe ajo problemi i emrit nuk na intereson shumë, na quni çfarë doni, diaspor, emigrant, refugjat, si doni vetëm na lini të votojmë. Jo, më ka shumë rëndësi terminologjia që përdoret në ligj. Alban, lutem, ju po dëgjoj që ju jeni në Partinë Demokratike, është vërtet? Po tani do të flas për pjesën proporcionale për çështën e votës. Kam një pyetje për ju. A është vërtet që grupi i dialogut ku edhe antarët Partisë Demokratike marrin pjesë, cilët kanë marrë tani përsipër dialogun me majorancën, janë në një grup dialogu ku bëjnë mbledhje me dyert mbyllura. Ju e dini këtë? Dhe dini gjë ju se çfarë bën në këtë mbledhje? Po pra, pikërisht me pyetjen që më bën, do të thotë që nuk e njeh mirë realitetin politik në Shqipëri dhe realitetin e opozitës. Jo, pyetja është se është grupi i grupit të themelimit, nuk është grupi Partisë Demokratike. Lutem, nuk e kuptova. Pak i që më bëre këtë pyetje, do të thotë që nuk e njeh realitetin politik. Bukur, nuk e njeh, do më japësh përgjigjen. Pse nuk e njeh? Pse nuk e njeh? Vetëm. Pse nuk e njeh sipas te? Po sepse aty është rithemelimi, nuk është Partia Demokratike. Partia Demokratike ka bojkotuar komisionin e përbashkët që është ngritur tani. Partia Demokratike është për çfarë? Po nuk na intereson fare kjo.